Kosova i qëndron pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në tërë kuptimin e fjalës, politikës anti-Putin, vlerave demokratike e besimit në një të ardhme pa luftë e të bazuar në barazinë e drejtësinë e njerëzve. Në këtë drejtim, qeveria jonë është aleat i pa kompromis edhe i Bashkimit Evropian edhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Rruga përpara për deeskalim dhe për normalizim nënkupton ndalimin e menjëhershëm të dhunës nga bandat kriminale para objekteve të komunës, ndaj zyrtarëve të policisë, ndaj ushtarëve të NATO-s, ndaj gazetarëve dhe ndaj kryetarëve të komunave. Në përputhje me situatën e sigurisë dhe largimin e këtyre bandave kriminale dhe arrestimin e tyre sepse do duhej që të përballen me drejtësi, pranija e policisë së Kosovës në objekte të komunave do të mund të zvoglohej në mënyrë proporcionale. Dialogu për zbatimin e plot të marrëveshjes bazike të 27 shkurtit të Brukselit dhe aneksit të zbatimit të 18 marsit në Ohër duhet të intensifikohet. Kemi nevoj për sekuencim të balansuar dhe fer të zbatimit të marrëveshjes bazike. Tash në veri të Kosovës ka shumë më tepër policë se çka pasur përpara, dhe jo vetëm shqiptar, po edhe serb edhe bosnjak. Dhe jo vetëm kaq, zgjedhjet u mbajtën sepse ata që i braktisën institucionet i bojkotuan zgjedhjet, bën thirrje që edhe të tjerët i bojkotojnë zgjedhjet dhe madje i kërcënuan ata të cilët dëshironin që të merrnin pjesë në to. Askujt nga ne nuk e ka marrë mendja që Lulzim Hetemi do të bëhet kryetar i Leposavisë. Mund të kemi menduar për të tjerët, por jo për Lulzim Hetemin, sepse vetëm me datën 21 prill u bë qartë se atje nuk do ta kemi fituesin e sigurt Aleksandar Javdanovic. Dy ditë para zgjedhjeve ai doli nga fushata dhe ju bashkangjit qendrimit të listës serbe përkatësisht të Beogradit. Pra ne kuptojmë që kryetarët e ri kanë marrë pak votka. Mirë po, këta kanë marrë pak vota e ata tjerët kanë marrë as pak vota. Në anën tjetër, komuniteti sërb besoj që e kupton qartë se ata duhet të dalin në zgjedhje dhe jo të bojkotojnë. E po ashtu duhet të kuptohet që zgjedhje duhet të jenë të lira e demokratike me fushat ferë dhe të hapur, pa frikë e pa kërsnime e pa banda kriminale. Në komunën veriorit Mitrovicës, kryetari Erdem Atiç po e konsolidon kabinetin e tij. Nën kryetare e ka Katarina Agjančić, një serbe. Kurse drejtorët nuk i ka vetëm shqiptar, por edhe serb edhe bosnjak. Gjithashtu edhe kryetari i Leposavicit, Lulzim Hetemi, e ka nën kryetare Dragana Miletić, pra një serbe. Ashtu sikur se që kryetari i komunës së Zveçanit, Ilir Peci, e ka nën kryetare Slađana Pantović. Ministri për Kthim dhe Komunitete në Qeverinë e Republikës Kosovës është Nenad Rašić dhe unë bashkëpunoj shumë mirë me të. Ai e ka zëvendës Radoisa Radomanovićin, i cili është një serb nga Leposaviçi dhe ne punojmë bashkë pa dallim etnie edhe feje. Nuk është e drejtë të insistohet nga kushdo qoftë se në ndërtesat në komunat veriore të Kosovës na u dashka kryetari të jetë veç se serb, dhe veç se serbët mund të hyjnë ato ndërtesa. Ndërtesat janë të Republikës, nuk mund të jenë të ndara për funksionim si pas përkatësisë etnike. Nuk ka asnjë ndërtesë publike, asnjë ndërtesë qeveritare, asnjë objekt shoqëror, kulturor, ekonomik në Republikën e Kosovës ku mund të hyjë vetëm një etni. Ndërtesat vetëm për një etni janë segregacion, janë apartheid. Ne këtë e kemi përjetuar shumë e gjatë në shekullin 20 dhe nuk mund ta tolerojmë në shekullin 21. Jo për inat të ndokujt, por për hir të Republikës, ditë të qeta
në veri të Kosovës janë ato ditë kur nuk ka urdhër për dhunë prej Beogradit. Nuk ka dhunë pa urdhër për dhunë. Kur s'ka urdhër për dhunë, ka qetësi. Kur ka urdhër për dhunë, ka dhunë. Kjo tregon shumë qartë raportin shkak pasoj të gjendjes në të cilën ne jemi. E thira në telefon dhe bisedova me kryetarin e komunës së Leposaviqit Lulzim Etemin dhe ndodhi diçka interesante se për të thënë drejtën kur e thirra kisha një shik brengë se mos është mërzitur aty në zyrë. Bën shumë job. Por unë teksa isha i brengosur mos është mërzitur ai. Ai ishte i brengosur mos e mërzitron. Kështu që unë ishë qëtësuar mos pëllëshën për aj, e aj ishë qëtësuar mos pëllëshën për unë, prandaj bisedën vazhdim ishte shumë. Prandaj bisedën vazhdim ishte përveç se e përzemërt edhe shumë e këndshme.